Te dit pas ishte shpallur i shdukur nga policia e Vlorës, 26 vjeqari Altina Lika është gjetur i pa jet në banesën e ti në lagjën 24 maj, në periferi të qytetit bregdetar. Trupi i pa jet është konstatuar nga nëna e ti e cila sapo ishte këthyr nga Greqia, ndërko babaj e tonë në një apartament në Vlorë, teksa ka ardhur me njëherë në vendin e njëjarjes. Ka qenë pikërish babaj 26 vjeqari që ka konstatuar një sëpat me shenja gjaku në oborë, dhe ka njoftuar policin për dyshimet për vrasje, që u konfirmuan edhe nga forcat e rendit. 26 vjeqare rezultan se ka plak në kokë, ndërko është dërguar në morgun e spitalit të Vlorës, ku po kryet edhe autopsia. Krimi rënd ka shokuar familjen Alikaj, ndërko mësot se në banesë rezultan se është dëmtuar automati elektrik, si dhe pak dit më par janë në qente qenë Në zonë nuk ka subjekti trektara apo banesa që kanë të instaluar a kamera, që ka vërshqirësan punën për identifikimin autorve. Banesa është zonë krimi dhe e tuesit përkërkojnë për prova që mund të të shojnë identifikimin e kësa njëjarë e të rëndë. Mister në bitet fakti se dhe pse ishte në kërkim për 8 ditësh, policia e Vlorës nuk ishte kontroluar në banesën e familjes Alikaj, në zonën periferike të qytetit. Ndërko, në komunikatën e parë për këtë njarë, policia e Vlorës nuk raportoj për dyshime për vrasje, teksa u aludua se mund të kishte humbur jetën nga përdorimi lëndëve narkotike. 26 vjeqari e të i vetëm dhe nuk ishte i martuar, nërsa prej kosh, rezultant se ishte i papun. Altina Alikaj, më herët kishte punuar si në në, në një nga ushtarake në Vlorë.